Ambasadori i Bashkimit Evropian në Maqedoninë Samuel Zhbogar ftoi qytetarët e Evropës të vendeve kandidate që bashkë me ato të vendeve anëtare Unioni të Unionit të përgjigjen se çfarë presin dhe çfarë bëjnë për Bashkimin Evropian në mënyrë që sipas Zhbogar bashkërisht të zgjidhen si duhet sfidat me të cilat përballet Evropa. Jetojmë në kote ndryshimeve, jetojmë në kote sfidave, se cili vend të antar vendet e rajonit të Balkanit për endimor, si antar të ardshëm, bashkimi Evropian vet, qytetarët e Evropës do të bëjnë zgjedhjen se si të përbalen me to, si të përbalen me këto ndryshime, me këto sfida, si t'i zgjidhin ato vet dhe si t'i zgjidhin si një grup, si një familje, si union. U shpres Samuel Shbogar, ambasadori bashkimit Evropian në Makedoni. Kryetari i Lidhjes Socialdemokratëve të Maqedonisë së Zoran Zaev, në fjalimin me rastin e ditës kundër fashizmit dhe ditës së Evropës së Bashkuar 9 maj, tekson se ndërmerr përgjegjësi me mbështetje nga qytetarët që të bëhet pjesë e Evropës. I na Makedonia. Poveke od koga bila i e potrebna Evropa, zoshto gjipovlekova grajanite na nashata zemja. Macedonis më shumë sa njëherë më parë i nevojitet Evropa, sepse i mblesh qytetarët në vendin tonë në një bot me perspektivë dhe shpresë. Prandaj, qytetarë të nderuar, pa tjetër tash fryzojmë këtë moment, para nesh ka edhe shumë sfida për të cilat janë të nevojshme edhe shumë punë, energji, entuziazëm. Atë nuk mund të na vetëm një njeria e as disa politikanë. Të nevojshëm jeni të gjithë, të gjithë me djetë e veta, me ata që është mund të kontribuojnë në ndërtimin e Maqedonisë Bashkëkohore, demokratike dhe evropiane, deklaroi Zoran Zaj. Nga e nga social-demokrate e Maqedonisë. Ish ambasadori i Bashkimit Evropian në vend Ervan Fuere thotë se pas formimit të qeverisë së re Brukseli duhet të fillojë me shpejtësi bisedimet për antarësimin e Maqedonisë në familjen evropiane. Pas zjedhje së krye parlamentarit të ri dhe komisionari për zjerim Johannes Hahn, premtojnë bështetje e Europjane për qeverin e re. A imadje ka thënë se pas të i kalimit të krizës, Europjana duhet të jenë në dishmëri për fillimin e negociatave. Majqedunia ka aplikuar për antarësim në bashkimin e Europjane në vitin 2004, ndërsa statusin e vendit kandidate mori një vit më vonë. Në vitin 2009, Bashkimi Evropian rekomandoi hapjen e negociatave për antarësim. Megjithatë, për shkak të krizave të shumta dhe ngjecjes së reformave, Maqedonia akoma është larg antarësimit në Bashkimin Evropian.